Ndjenja e këshillimit për fëmijët, si mund t'ju ndihmojë? Babai im përdor alkool çdo natë dhe ai më pas ushtron dhunë mbi ne. Unë nuk mundem ta duroj më këtë. Nuk mundem. Unë kam ndaluar së shkuari në shkollë. Ata më detyrojnë të punoj. Prindërit thonë se nëse unë shkoj në shkollë, atëherë ata nuk mund t'ia dalin. Alo, përshëndetje. Um, telefonoj nga Tirana. Kam probleme me bashkëmoshatarët e mi. Ata nuk më pranojnë. Përdorin dhunë mbi mua. Nuk nuk e di nëse mund të më ndihmoni. Çfarë mund të bëj? Me mësuesit ose me prindërit. Po, dhe në qoftë se problemi jot akoma nuk zgjidhet, ti mund të telefonosh prapë. Po. Mhm. Po. Faleminderit që telefonove.